Festivali ndërkombëtar teatror Skampa çeli edicionin e tij të 26 në Teatrin Elbasanit. Një rrugëtim me sfidave, vështirësive, por mbi të gjitha me sukseseve si vetmi festival më i gjatë i këtij lloji në Shqipëri. Më shumë se 300 vepra janë vënë në skenë në gjithë këto vite nga trupa teatrore nga më shumë se 50 vende të botës. Këtë edicion të 26 ne vim me një fokus të theksuar të teatrit alternativ. Do më thënë festivali për te skenës tradicionale, festivali në lokacionet të ndryshme të qytetit Elbasanit, për mes alternativave të ndryshme, teatrit të cirkut, teatrit rrugës, teatrit kabares dhe teatrit eksperimental, të cilat dashë për dashë kryojnë larmi dhe mbi të gjitha kanë një synim shumë qartë. Ta projnë spektatorin. Në gjithë këto vite, festivali ndërkombëtar i teatrit ka ndikuar në rritjen e imazhit të Shqipërisë në botë, rritjen e jetës artistike në qytet dhe promovimin e vlerave qytetare dhe artistike të këtij qyteti. Është një festival i cili nuk mendon vetëm për sot, është festival që i shërben perspektivës. Është nga ato festivale që krijon promocion verave kulturore dhe artistike shqiptare në botë. Këto 26 vite më së miri përcjellin një nga ambicjet tona të rëndësishme që dhe në shqiptarët dinë të ndërtojmë traditë, dinë të ndërtojmë vlera relevante me si motrat europiane. I ka të gjitha mundësit që me një mbështetje dhe të shumë, më të ndjeshme të pushtetit, qëndror, lokal, mund të ishte ndofta festivali mi mirë balkanike. Në edicionin e 26 të këti festivali, marrin pjesë trupa teatrore nga Greqia, Franca, Bulgaria, Serbia, Macedonia e të tjerë.